Gjykata e lartë ka refuzuar kërkesën e radhës për lirim nga burgu të ish-ministrit të mjedisit Lefter Koka. Këtë herë, ish-zyrtari i lartë i izoluar në qeli prej dhjetorit 2022, fillimisht për inceneratorin e Elbasanit, e më pas edhe për atë të Fierit, kërkoi të thyente masën e tretë të sigurisë arres në burg, caktuar ndaj tij për çështjen e inceneratorit të Tiranës. Një koleg penal i gjykatës së lartë vendosi të mos pranoj rekursin e bërë nga ish-ministri i akuzuar për shpërdorim të detyrës, duke lënë të pandryshuar masën e sigurisë arres në burg dhënë nga shkalla e parë dhe apeli i posaçëm. Të njëjtën masë sigurie, gjykata e lartë la në fuqi edhe për Taulan Tushën, drejtorin e drejtërisë së punëve publike në Bashkinë e Tiranës, dhe Namik Simixhiun, ish antarin e komisionit për dhënien e konsensionit. Ndërsa për të dyshuarit Alba Thoma, Pëllumba Beshi, Selena Tola e Sidita Kopliku, gjykata e lartë konfirmoi masën e arrestit në shtëpi. Aktualisht mbi shpatullat e ish-ministrit Koka rëndojnë tre masa sigurie arrest në burg dhe dy vendime fajësie. Në përfundim të gjykimit të dosjes për inceneratorin e Fierit, ish-ministri u fajsua për korrupsion dhe pastrim të parave dhe u dënua me 6 vjet e 8 muaj burg, ndërsa në çështjen e inceneratorit të Elbasanit me 5 vjet e 8 muaj. Dy vendimet janë ankimuar prej tij dhe presin nisjen e shqyrtimit në apelin e posaçëm. Në vijimësi, Lefter Koka ka kërkuar zbutje të masës së sigurisë në të tre shkallët e gjykimit, duke paraqitur edhe raporte mjekësore për probleme të rënda shëndetësore, por në asnjë rast nuk ka bindur gjykatën ta lirojë nga arresti në burg.